E natyrisht sa bukur dhe sa mirë është që ta fillosh ditën me gaz, me humor. Kështu më thoshte një miku im, Agron, mirë është të qeshësh që në mëngjes, thotë, sepse gjatë ditës mund të ndryshojë gazi. Nisesh për të qeshur kur të vjen një njeri i papritur dhe të prish humorin. Çfarë do bësh? Të ngelet buzëqeshja në buzë. Mirëmbrëma, Ora! Më goni mirëmbrëma, shikon si jam bërë. Nga më doli prap kjo përpara. Oh. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Ua, sa e bukur je. Shiko, shiko si jam bërë, shiko. Sa mirë je, sa e bukur je. Ama, o, ka si, o, o, o. O, o, shiko si jam bërë, shikon, shikon, o. Nga të shikoj, lart apo poshtë? Ua, po jo çizmet më jo, më shiko një çik gërshetin. Cilin gërshet të shikoj? O zot i madh, nuk, nuk është fare imagjinator, fare nuk është imagjinator. Ça t'jem? Imagjinator, që të imagjinatosh gjërat. Ah, Ua, të suvatosh, që bën pallate. Po, po, o, u, Goni tashi. Po, je, je shumë i po, trashë, ti Goni, shumë i trashë. Po, po, shumë i trashë. Shumë të dukem? A, shumë po, mirë, ti më pëlqen të jem kështu i trashë apo i hollë? Çik më i hollë, më elegant, një çik. Ah, po, mirë, do bëja, po, do bëja. Dalla fare. Nuk e kam bërë gërshetin tani, se do ta bëj kur të bëj filmin. Po pra. Ah, do ta imagjinoj unë po. gërshetin tënd. Po, ta imagjinosh, se unë kam marrë ah. një film tani në dorë. Ça filmi, ça po, filmi? Do bëj një film të fantastik fare. A di si e ka titullin? Jo. Oh, mami moj do pres gërshetin. Është film me, me luftë? Po jo, më jo. Me dashuri? Me dashuri. Po kjo është këngë, është titull kënge. Po jo, më jo, Goni tani se nuk është titull kënge. Do pres gërshetin. Ashtu ishte, po ai do bëhet film, do bëhet cirk, do bëhet teatër, do bëhet kështu, novelë, la la operë, spektakle, gjitha do bëhen. Sallat, po. sallat, sallat. Jo, jo sallat, do bëhet film në fillim. Po kështu pa, siç e the ti po, shkëlqyer fare. Se unë kam marrë dhe rolin kryesor aty. Aty, e? Ti luan, ti luan gërshetin? Jo. Unë luaj atë gocën që do presi po, gërshetin. Po, prit një minutë, se unë e kam, e kam parasysh. Gërsheti është i zi. Ua, po të zi e kam edhe unë. Të budalla që është ky. Po fare. Të zi e kam, po më është zverdhur se ka turp edhe i ka frikë tani. Të shikoj me imagjinatë sa të zverdhur e ke. Të shikoj me imagjinatë. Të shikoj. Po, po më, edhe si shkjo... ka frikë, mos po, po, skenari, ku e ke skenarin e filmit do luash? O, skenarin e kanë ato, marangozot, se po bëjnë gati atje. Marangoz. E, do bëjnë skenën ato, do bëjnë skenën Kush nuk ka njohuri me fjalë nga filmi, kuptojeni, skenarin e bëjnë marangozët. Me çekiç, me dërrasa, me sharrë, që bëjnë ato dërrasat, ë? Po, ato letra ça i ke në duar? E kjo, këto janë ato fjalët që do them unë, hë, edhe ai personazhi kryesor. Pse si, kush janë personazhet si? Është është një një vajzë që jam unë personazhi kryesor që e ka emrin Helena. A ti je Helena? Po, unë jam Helena. Helena e Trojës. Po. Edhe është ai djali që e ka emrin Fluturak. Si e ka emrin ai djali? E ka emrin Fluturak ai. Jo, po Uturak. Fluturak pra, ja. O, Goni, a ta bëjmë neve një provë, bëje ti atë burrin, unë të bëj atë gocën. Unë të bëj atë, atë djalin apo atë burrin? Atë djalin, atë po, çunin. Po më jep tekst mua, më jep tekst. Por ja, ti gjysmën, unë gjysmën. Djaloshi rri në krahun e djathtë të vajzës. Ha, do të riktheu. Pa. Se kështu i bie. Pa. Djaloshi Ah, Filloi ti tash po. fluturakun, ha. Po. Do ta lozim vërtet ne këtë, apo jo? Po pra, do lozim film ashtë tani. Po më, mos u lëpi para kohe, një minutë. Aktor koti. Helena! Ua! Ç'e bën mo? Ti më trembe! Po kështu do të bërtet, thotë Helena. O, po bërtet. O, më hëtë, Ah, jo, më fal, e kam lexuar gabim. Bërtet Helena. Bërtas unë! A, bërtet ti. Unë bërtas, po, bëj au. Kurse ky, a, a, Edhe një herë, edhe një herë nga fillimi, ha. Dëgjo, sa herë do ta bëjmë? Po do ta bëjmë. O zot i madh. Nuk kupton fare nga filmat, fare nuk kupton. Ignorant, komplet ignorant për filma. Do duhet të bëjmë shumë dublime. Shumë dublime. Ktheu andej tani. Duron dot. Po duroj se jam aktore unë. Mirë. Olene! Amo se bëra shaka, bëra shaka. Më tani! Bëra shaka, më bëra shaka. O, sa koti që është! O, bëra shaka, më bëra shaka. tani, o, E treta, e treta e vërteta. E vërteta, do më shprehësh dashurinë që ke Po, për mua. do ta shpreh unë, tani. Ma shpreh dashurinë që ke për mua, ha? Elena, Elena, Elena. Unë të dua, Helena. Ti më do mua, Helena. Ua! Ça thot ky mo, ti je i martuar mo. Më do la fare mo. Ama, ha, ha. Teksti, teksti. Fluturaku thotë Helena, unë të dua, a më do ti mua. Lexoje. Jo unë Agroni. Ah, Fluturaku. Jo, mo, jo, jo. A më se ngatrova tani, Po pse do të propozoja unë ty, ne e bënim në prova, pse? Mirë, hajde Shumë mirë. tani. Hajde tani, se të kam Po, unë tash. ha. A më do ti mua? A më do ti mua, i tha ai asaj. A më do ti mua? Po pra, i tha Është në ai klapa, asaj. i tha ai asaj. Ah. Është ai që të tha shumë ty, me Se fjalë. ti- E, Po, se Tani vazhdo dialogu, vazhdo dialogu. Po, ha. Mbështete kokën në gjoksin tim, Elena. O, jo, jo, jo ashtu se ngel shtatzan unë pastaj. Do la fare. O, Të bëm, të bëm ape turpi ti. Nuk të thash të mbështes kokën unë, moj, po ti kokën te mua. Me la se turpi po lozim tu. O, u. Vazhdon, vazhdon. Fare. Helena, Ha. afromi buzët e tua, t'i puth të gjithë epsh dhe pasion. Helena. Jo, jo, prit. Po kështu thot që e kap e shtrëngon nga supet, ajo refuzon kurse ai mundohet që e, me një lloj dhune t'i marrë të puthurën. O, jo, E po kap, prit një e kap. sekond, si, një sekond tani, një sekond tani. Po, një orë Se po nuk deshe është- ti. Ha, mirë. Edhe një herë nga fillimi. Ha. Sa herë dashke A më prova, moj- dashuron? Të dua, por më jep një puthje të zjarrt nga ato buzët e tua, Helena. Jo, jo, ça bën kështu? Po të puth, moj, hajde, kom, ma- po të puth. Ola! Dal! Ça na bëre, moj, ça na bëre, moj? Dal, më ti! Dal! Duhet lart këmbët poshtë, bra! Duhet lart këmbët poshtë! Vetëm, vetëm po... Duhet poshtë këmbët lart! Vim, moj, Ikani! Ikani! Ik, moj, Ikani! ik. Prit, po, prit, këma, se janë fjalët e mia këto. Ola! Ama, a. Ik jashtë, makina e zezë me targa zezë aty.